gabimet kryesore që ne bëjmë rreth përdorimit të vitaminës D. E para, mos merrni vitaminë D, shumë prej nesh marrin suplemente pa bërë analizën e vitaminës D. Duhet të dimë nivelet që ne kemi. Ka njerëz që edhe pse nuk e dinë janë në mungesë të theksuar dhe për këtë duhet të marrin doza shumë të larta për të mbuluar atë hendekun të krijuar, të themi. Ka dhe njerëz që kanë një nivel normal dhe marrin vitaminë D për ta pasur në nivele më të larta, më optimale që janë mbrojtëse ndaj shëndetit. Pra duhet të dimë të paktën nivelet tona, të bëjmë testin. E dyta, vitamina D duhet të merret e shoqëruar me yndyrë. Është një vitaminë e tretshme në yndyrë dhe për këtë arsye duhet të merret gjatë një vakti të pasur me yndyrë. Do rekomandoja drekën. Mund ta merrni gjatë drekës ose direkt mbasi të kenë mbaruar dreka për shembull. E treta, koha që ne marrim vitaminën D. Do ishte mirë që vitamina D të mos merrej në darkë, sepse ka raportime që mund të ndikojë dhe tek gjumi. Sepse vitamina D ndikon disi dhe tek ndalimi i prodhimit të melatoninës që sinjalizon gjumin. Prandaj duhet ta merrni herët gjatë ditës, qoftë në mëngjes, qoftë në drekë.